aleș chiptare, că știel așe plori tăleris, nân hien tuai van jetin beit măt mirte cti popul, nân hien tuai ufliua edhe heroiun ce man stafă. Chemali lindi nën njënga këto qati të ulta të Elbasanit, qytetit të lashtë me rrugicat ngushta. Pragu i shtëpisë së tij. Djepi që përkundi Chemalin. Në këtë dysheme bëri qapat e para Qemali i mitur. A ishte djali më i vogël i familjes Stafa. Qemali trevjeçar, britmat e tij fuminore u dëgjuan në këtë rrugicë. Ishte akoma i mitur kur e la Elbasanin dhe shkodra u bë vend lindje e tij e dytë. Këtu hapet kapitulli i parë i jetës së Qemalit. Në për këtë rrugicë si tunel, a i shkon për të parën herë në shkollë. Shkolla Severiane, ku mësoj Qemali, ngjan më shumë me një kuvend për i thërinjsh. Ku do heshtje, kjo atmosferë rënd e mbyste gëzimin e fëmijëve, gëzimin e Qemalit, prandaj që ahere a i shkruante. Je i lumtun ti o shok që ndodhësh larkë sa i qerre drejtnish. Jetën e lirë a e gëzon të larkë qerdhe së dreqinve, në shtëpi, në rrugë, në shokë. Në shtetëzimin e shkollave, Qemal Stafa hyn më njëherë në gimnazin e shtetit. Në këto banga linden mendimet e tij të guximshme, këtu ai shkroi hartimin e vjetra po shembet, kohët po ndryshojnë, një jetë e re lulëzon gërmadhash. E vjetra është dhe gjë që kohët e kaluara në kanë lanë, sistemi shoqënor, feja, dasia e popujve. Dëshirën e rënimit të së vjetrës e ka dëshmuar francezi me revolucionin e madh, rusi me ndryshimin e sistemit shoqënor. Por gjithë, hapni veshët mirë, është zemra një triu 15 vjeçar që ju flet. Shumë i ri, ai mendon për fatet e popullit, i kushtohet çështjes së popullit. Qemali bëhet një nga drejtonjësit e shoqërisë Besa Shqiptare të nxënës Feti Gimnazi. Me iniciativën e tij përgatitet revista Shkëndija, a i shkruan kërë artikullin Qëllimi i ynë. Shkrimet e Qemalit mbanin erë barut, ndaj qeveria e Zogut e ndaloj botimin e revistës. Qemali akuzohet si komunist, por Qemalin është qështjen deri që bën pjesë në grupet komunisti. Më 1936, familja Stafa vendoset në Tiranë. Doma e vëllezërve Stafa, disa vjetë në radhë, banoj këtu heroj. Krevati i Qemalit.
Veli Stasha, vëllai i madh dhe shok i Devit Qemalit, mjek e shkrimtar përparimtar. Libra dhe Violina ishin shok të ngushtë i Qemalit. Idet patriotike të Avni Rustemit ndiznin flak zëmrën e djaloshit revolucionar, portretin e Avniut a e mbante gjithmonë pranë. Rriti i aktiviteti i Qemalit, zgjerohi rreth i shokëve të ideve. Vasil Shantuja, më afër mi shokit i, Vojo Kushi, Gjezmi Deli, Hamid Shijaku, Janaq Kilica. Qemali në mes të shokëve të gjimnazit të Tiranës, shumica e tyre e patën mësues të parë të ideve komuniste. Emri i Qemalit shënohet në listat e atyre që ishin të rrezikshëm për regjimin antipopullor. Ai ndiqte me kujdes zhvillimin e ngjarjeve, lexonte libra të ndaluara, kërkonte të vërtetën. Në tryezën e tij morën jetë shkrimet revolucionare. Flamonin që nëzit bukes me lot që nisi nana, e që të pashun se vajtove mos drui, pa ka hajkuz dhe tjesi pritimit krynalt ka me valu. U largova i poshnum kur vrejta ta dhe robet e mijet ngrota. U largova me një premtim dhe një denim në zemrën time. Denova shëqni një zore, premtova. Gjantar, kjo ndodhi në janar të vitit 1939. Por të tretën herë Qemali arrestohet dhe akuzohet për përkapjen e ideve revolucionare komuniste. Ate e burgosën dhe e torturuan ditë e net të tëra. Po Qemali i duroj torturat me burëri. A i ngriti lartë emrin e komunistit shqiptar. Pas torturove të egra, Qemali me shok të ti Vasil Shanton Vojokushin e shumë të tjerë nxirret para gjyqit. 25 vjet më parë, u zhvillua këtu procesi kundër komunistëve shqiptarë. 7 vjet e sa komunistë akuzohen për aktivitet revolucionar kundër Sogut dhe regjimit të tij. Pandeoni Qemal Stafa, Indira Sani dhe Sadires, 10-18. Akuzoni se të në tokën e mbretis shqiptare, kini organizu shoqata që zendosu të diktaturë në i klasë shoqnore, kini prafë në shkrim dhe me gojë të orina komuniste. Sotri, prave akuzën të ujtë janë komunisti lidur dhe mbrojë për qëpani të nia. Sistemi sot që nuk është të drejtë, ta të nia është ndamë keqë, njeni ka mizurna, tjetër i s'ka bukë. Duhet në shurë këtë gjendje. Rusët të tegën ba me kohë, dhe unë të kërëj të zëtëri me këtëzgojë, se vetë bërshevizmi të të shpëtoj punëtërim dhe të antohoj. Gjegi Zogist e dënoj me burgjim Qemalin dhe shokët e ti. Ata u dërguan të arruajnë dënimu në këto vise me punë të rëndë të detyrueshme. Edhe këtu Qemali shqetësohej për rreziqet që i kanoseshin popullit dhe atbeut. Ç'po ndodh? Dolli fjala e komunistëve shqiptar, zogu i ashiti Shqipërinë fashizmit, da i hodhi kthetrat e tij mbi atbeun tonë. Shqipëria ra në robëri. Urrëtia vlonte në zemrat e komunistëve e të patriotëve. Urrëtia vlonte në zemrën e Qemalit. Në qërdën e fashizmit në Itali, ajo organizon lëvisin e studentëve antifashist shqiptarë. Policia fashiste e gjurmon nga do, urdhrat ndjekin njëri tjetri. Njoftojmë nga hetimet tona besueshme se Qemal Stafa është dalluar si inisiator dhe nxitës në mes kolegëve të Universitetit të Firencës për formimin e grupit komunist.
Në propozimin e prefekturës Firencës, kërkohet internimi i tij gjatë kohës së luftës. Në zyq prest dhe kambën në tokën Shqiperit, shkruan të Qemalit. Atje është populli im i shtrenjt, janë shokët e mi, s'mund të rrojt lartë tyne. Vale e urrejtjes zjen në tokën Shqiperit, populli kudo po zgjohet, komunistët janë në balë televizijes antifashiste. Në të demonstratës 28 tetorit 1921, ishte Shoku Enver Hoxha, frymëzuesi, organizatori dhe udhëheqësi i luftës antifashiste e i bashkimit të komunistëve shqiptar. Qemali mbështetje e fortë e Shokut Enver në realizimin e detyrave të mëdha historike. Ai vepron tani në bashkëpunim të ngushtë me Shokun Enver. Në marrëveshje me Shokun Enver, Qemali hidhet në ilegalitet dhe lidhet me qetën e pesës që kishë filluar për leshin me fashismin. Qemali merë pjesë në mbledhjen për formimin e partis dhe mështet fuqimisht qëndrimin marxist-leninist të Shokut Enver Hoxha, themelonjësit dhe organizatorit partis son të lavdishme. Lindi partia komuniste shqiptare, pishtare luftës e madhe për qëtërim. Dy javë më vonë, në ndrejtimin e komitetit qëndror të partis dhe personalisht të Shokut Enver Hoxha, u themelua organizata e Rinis Komuniste Shqiptare. Sekretar politik i Komitetit Qendror të Rinis zgjidhet Qemali. Ai vihet punës bashkë me shokët Naku Spiro, Misto Mani, Nejmi Gjuglini, Tasi Mitrushi. Partia ushqen shpresat më të mëdha se Rinia Komuniste Shqiptare do të jetë e denjë për besimin që ka vënë mbi të partia. Këtë i nisi lufta heroike e Rinis Shqiptare. Në atë ditë lufte Qemali shkon nga Veriu në jug, në Shkodër, Durrës, Pierre Vlorë, Gjirokastër, Delvin dhe Saran. Qemali merë pjesë në mbledhjet për themelimin e organizatave të Rinis Komuniste. Si militanti partis, ai nuk resht as ditë, as natë. Ai qonë kudo kushtrimin e partis, vdekje fashizmit, liri popullit. Qemali me dëshmorin Branku Kadia, njeri nga të tre herojnët e epopesë së Shkodrës. Sa ngjashme vepra e tyre heroike me veprën e Qemalit dhe shokut e tij Vojokushit, që tmerroi armikun e mbyllur në çelik. Armiku e gjurmonte kudo. Më 5 maj 1942, forcat e shumta fashiste rrethuan shtëpinë ku ndodhej Qemali ilegal. Fashistët kërkuan të dorëzohej. Por jo, komunistat nuk dorëzohen, ata din të luftojnë. Me armë në dorë, a i vrapoj drekagimi të lirisë dhe shkroj e popene paharuar të 5 maj, një kundër 100. Gjerë në plumbin e fundit, gjerë në qastin e fundit. Randera socialiste, ëndra e artë dhe ideali i mafi Qemalit. Rona i në sytë dhe zëmrat e qeshura të Rinis Shqiptari. Në hapat e sigurta të Republikës son që marshon drejt socializmit dhe komunismit. Në vetrat dhe andrat tona a jemër flamur në rrugën e ndritur që në prim partijet.